Kandidati i Partisë Demokratike për kryetar të Bashkisë së Tiranës, Halim Kosova, është takuar me banorë dhe ekspertë të fushës së zhvillimit urban në Kashar, ku ndau me ta ide dhe mendime për të ardhmen e kësaj zone. Kosova tha se është shumë i interesuar të dëgjojë nga afër qytetarët për të përfshirë në program kërkesat e tyre. Do të ishte vërtet shumë i kënaqur që mendimet e qytetarëve të Tiranës, kudo ku ato banojnë, të pasqyrohen në projektet tona, sepse në fund fundit Bashkia punon për qytetarët dhe për të gjithë zonat që e rrethojnë Tiranën. Në Kashar, banorët i kanë shprehur kandidatit demokrat Halim Kosova shqetësimin se çfarë do të ndodhë me projektet dhe punët e nisura, tani që komuna do të shkrihet me ndarjen e re territoriale. Resurs mëzeze ka një liqen. A liqen ka ngel i vdekur si çka qenë para 30 vjetësh. Po të bëhet dorë atje, me një pëllëcim, me një rrugë rreth e rrotull, a e bëhet gjë fantastike për gjithë fshatin. Facilitetet, pikat e kontaktit nuk do të humben. Edhe planet që janë bërë nuk do të humben. E rëndësishme është që ato planet integrohen në një plan të vetëm dhe nga ana tjetër ndonjë koment, kritik, sugjerim, ndonjë problem real që ka dalë, të përmirësohet në mënyrë që plani i përgjithshëm të lehtësoj punën dhe jo ta mbajë bllokuar. Ajo që mua si ekspert e ndërtimi më shqetëson është se si do bëhet ose se si do ishte më e mira për të bërë kombinimi të dyja planeve ose i shumë planeve studimore që janë zhvilluar si për Tiranën, ashtu edhe për komunat që do t'i bashkohen Tiranës. Ideja ime është duke i lënë një lloj autonomie të gjitha qendrave, autonomi për e kontrollume dhe e kombinume. Do të bëjmë që çdo njeri, ose çdo komun, ose çdo individ të ketë mundësitet si për para. Atë program, ato letra, ato projekte, t'i bëjmë realitet. Dhe unë mendoj që këtu vu Shqipëria, nuk vun për të shkrujt letra, për të bërë programe, por ato duhen qute qytetare. Dhe të qytetari qohen duke u për realitet. Që çdo njeri duhet a di aty ku banon, që po fillon kërë projekt sot, për ka që ko do të maroj. Tha, ta pitë falës, s'ka falës, e lajt duvet, brugatëgjimet, maskarejo një rëpdojë të rama. Nuk ka shëmbull më të keqë për çdo qytetar të këti vëndi që djersa të groposet dhe abuzimit të lurzoj. Duke unë dalur tek vizioni i tij për Tiranën, Halim Kosova theksoj se ka hyrë në këtë garë për të shërbyer, për të dhënë, për të bërë më të mirën. Kuptoj që Tirana nuk është e imja. Të gjithë duhet ta konsiderojmë që Tirana është e jona. Në qofë se më thotë njëri, je qytetari i pari Tiranës, po zhjithë, absolutisht nuk e pranoj të. Unë jam një njëri që kam pranu të marrë mbi vete përgjithësi në mënyrë që të bëjmë më të mirën për qytetin tonë. Unë jam i sigurt që së bashku do ndërtojmë një Tiranë moderne dhe europiane.